Identifikohet gruaja që u gjetë e vdekur në plazhin e Fierit. Identifikohet gruaja e cila u gjetë e pajet në plazhin e ndërnenasit në zonën e Libofshës në Fier. Viktima është Balemara, 91 vjeç, nga Kozarja e Kuçovës. Viktima ishte shpallur e humbur më herët nga familjarët e saj. Trupi i së moshuarës u gjetë mbrëmjen e kësaj të martë në bregun e dedit nga peshkatarë të zonës. Dyshimet paraprake janë përqendruar në faktin se e moshuara mund të jetë vetëm mbytur, teksa hetimet janë në vijim.